Kur me dëgjë, ky është një takim i cili do të mbetet gjatë në kujtesën e analeve historike të sëmundjes shqiptare, por dhe të politikës shqiptare në përgjithësi. Është një tendencë jashtëzakonisht pozitive dhe mund të themi pa precedent për të krijuar një front të sëmundjes kundrejt një rreziku eminent të vjedhjeve të zgjedhjeve apo të mos respektimit standardeve të tyre nga ana e qeverisë aktuale të zotit Berisha. Zoti Meta, me ftesën që i bëri të gjithë të majtës, ku përgjigj themeluesi i Partisë Socialiste dhe të majtës moderne shqiptare, zoti Fatos Nano, kishte parasysh koordinimin për mbrojtjen e votës, gjë që është bërë me sukses në vitin 2007, është bërë me sukses sa herë që majta ka qenë e konsoliduar dhe e përbashkuar. Fatkesisht, mungesa e kryetarit Partisë Socialiste, zoti Trama, tregon se ai sfidën politike 28 qershorit e ka një sfidë personale dhe jo një sfidë që lidhet me fitoren apo humbjen e të majtës. Mungesa e kryetarit Partisë Socialiste Rama në tryezën e ku janë si thosh gjithë kampionët e të majtës së shqiptare, mendoj që është ose një mendjelehtësi politike ose një dëshirë ogurzes për të fituar të gjitha ose për të humbur të gjitha. Por problemi është që nuk i fiton të gjitha dhe nuk i humbet gjithë Edi Rama, po i fiton ose i humbet e majta shqiptare. Prandaj mendoj që ka kohë që ai të reflektojë urgjentisht dhe të jetë pjesë e një fronti. Le të jetë me peshën e kryetarit Partisë Socialiste, një peshë shumë të madhe, nuk diskutohet, por të jetë. Është më mirë të jesh pjesë e një fronti i cili garanton fitoren, sesa të jesh i vetë përjashtuar nga një front, pa të cilin front, fitoria është e diskutueshme.